Ndërsa kryeqyteti ka intensitet të aktivitetesh në teatrin kombëtar, ato eksperimental, kinema apo në teatrin e operas dhe baletit, koncerte, ekspozita dhe muze, ku artëdashësit mund të kalojnë orët e pushimit e të kënaqin shijet e tyre estetike, jashtë metropolit ritmi jetës artistike ulet ndjeshëm, ndërsa në shumë qytete mund të thuhet se nuk ka as pak jetë artistike e njerëzit e kalojnë kohën më së shumti kafeneve. Dëshira të shumta, por mundësi të pakta. Kjo është ajo që del në pa nga një vëzhgim i bërë në disa nga qytetet kryesore të vendit. Shkodra është një nga qytetet që pas Tiranës ka jetë të pasur kulturore, krahasuar me zonat të tjera. Fundjava ofron aktivitete për qytetarët e Shkodrës. Në qoftë se do ta marrim nga plani kulturor, ka evente muzikore, ka evente skenike, me cilat kote fundit po bohen në teatr, në disa qëndra të caktuara artistike, si që mund t'jen qëndra kulturore e shkollë e fëmijëve, qëndra kulturore Pjetër Gaci, gjitha qëndrat e tjera që janë këtu në këtë qytet kaq të mbushur me muzikant artist. Para pak kohësh ba koncerti me këngë shkodrane, edhe shkolla artistike është ka një aktivitet bajegi gjanë, ka shumë rase që kemi edhe koncerte mas ditë veçtonet, premë të veçtonet me fjallë këtu në pedonale, po bat aktivitet edhe në për institucionet në rishme. Por ka nevoj për t'i kuruar më shumë këto aktivitete, për të rritur cilësin e performancës, apo edhe më shumë promovim për jetën kulturore. Të performojnë edhe më shumë artistikisht, pra të sjellin edhe një kulturë më estetike për servirin e tyre. Sensibilizimi im qytetar do ishte që të eliminojmë paksa më shumë kohën e kafeve ose të qëndrimeve kuturu në për ambientet që ne vim suar të shkojmë. I think there's some great. Mendoj se ka shumë aktivitete të ndryshme në fundjavë në Shkodër, por si një amerikane mendoj se duhen promovuar më shumë. Unë punoj në një qendër rinore dhe në të shtunën e parë të çdo muaji ne organizojmë koncerte muzikore. Njerëzit i pëlqejnë shumë. Mendoj se Shkodra që është kryeqyteti i Shqipërisë për artin dhe kulturën, dhe Shqipëria që ka një histori të pasur kulturore, duhet ta çojë përpara këtë histori dhe të rrisë zhvillimin kulturor, veçanërisht në Shkodër. Kam biseduar me njerëz në gjithë Shqipërinë. Ata nuk e njohin në thelb Shkodrën dhe potencialin e saj. Mendoj se është shumë e rëndësishme të mbështesësh artin dhe kulturën në Shkodër. Është pasuria jonë më e madhe. Në të vërtetë, sidomos te pjesa e rinisit a kulturore është disi e vdekon, më shumë janë kafeneve, nevojitet. Ndoshta më shumë programim, do e quaj unë kështu, nga ana institucioneve, nga në organizatave, pse jo edhe vetë kryesisht rinia. Në qoftë se llogarisim se sa qendra kulturore ka në Shkodër, qoftë edhe për fëmijët, një qendër kulturore ku të gjitha aktivitetet që realizohen, qoftë në rang kombëtar apo ndërkombëtar, është vetëm kjo qendër që funksionon. Kurse për sa i përket teatrit, sigurisht që ka drama, sigurisht që ka edhe elemente të tjerë që i përcjell, por jo mjaftueshëm për një qytet si Shkodra dhe jo mjaftueshëm për një fundjavë për të kaluar rinia apo gjithë pjesa tjetër. Një mësues në shkollën e muzikës në Shkodër kërkon rikthimin e orkestrës simfonike të qytetit dhe ambiente më të mëdha për koncerte apo aktivitete të ndryshme të fundjavës. Gjaja e më mirë ishte të funksionate rregullisht orkestra simfonike, cilën e ka pas qyteti i Shkodrës. Universiteti duhet të kishte disa salla që mbanin koncerte. Se nuk është vetëm koncerti, po është edhe mledhjet që mund të bëhen aty, janë mendoj që mungojnë këto. Bukuritë natyrore, klima, pozita gjeografike, mikpritja dhe njerëzit punëtor e bëjnë qytetin e Pogradecit një ndër më të veçantët dhe më të preferuarit për të kaluar një fundjavë ndryshe. Me dhjetra vizitor të ardhur nga qytete të ndryshme apo edhe jashtë kufive të vendit, zgjedhin këtë qytet të bukur për të larguar nga monotonia e përditshme e për të gjetur pak më shumë qetësi shpirtërore. Këtu është ajri shumë i pastër. Është qytet shumë i qetë dhe shumë i bukur. Plus që pogradecarët janë njerëz shumë i kpritës, janë shumë të butë, shërbimin e kanë dhe në për hotele e kanë shumë të mirë.
Na jemi nga Kosova, kemi përshtypjet më të mira për qytetin Poradecit. Sidomos e kom pas ander ta shof bustin e Lazgush Poradecit, po? Edhe më pëlqej shumë liçeni Poradecit. Do ju sugjerojsha javë për javë për me ardhë. E une kisha pas dëshirë që të jetoj këtu. Ky është Poradeci i Lazgushit, i cili aq shumë shkroi e foli për liçenin. Ende sot, a i tërheq pran vetes veçanërisht në fundjavë qindra persona, me styre vet banorët e zonës. Të tjerë, për të peshkuar, dëshirë e trashëguar kjo brez pas brezi. Ky është Denisi, 11 vjeçar, i cili fundjavën përgjithsisht e kalon duke e peshkuar. Shkojnë në kurse dhe njërë dalë për peshkë. Kështu e kalon, Koneli? Dhe njërë, kështu, dhe njërë lezë dhe njërë liber. Por përvet qytetarët e Pogradecit, të cilët janë mësuar tashmë me bukurinë e liçenit, nuk ka asnjë risi për të kaluar ditët dhe mbrëmjet e ftohta. Pogradecarët janë bërë nostalgjik dhe vetëm kujtojnë jetën artistike të dikurshme, e cila tashmë nuk ekziston. Përpara viteve 90 kishte shumë aktivitete, bënë një mbrëmje, vinin në Volorekë, vinin në 1 maj. Pogradeci afroni ka një teatr aty, një estradë, edhe në një muzikë. Kanë këta privatët këtu përshemë. Dhe si në dimër, është e venitur të themi. Papunësia ka bërë negativitetin më të madhë atje. Një krye familjar që ka një bashkëshorte, ka edhe dy fëmijë, po në basa ka edhe dy pëtejt me një pension minimal, nuk ingele koha që të shkojë. Me gjallërushme ishte jeta, atër e rinia vinte në mbrëmje të natë, mbrëmje valzimi, vinin punonin të shoqëruarë. Po sot rinia që fa ben? Rinia sot në për lotë ku bigjose, ku kumare, ku vete në kafenet në zire në ben. Të moshuarit shprehen se jeta artistike e dikushme është zëvendësuar me një atmosferë të vakët që karakterizohet nga vetëm një shëtitje buzliqenit. Dil gjerë nga një maje ksehu, në gjerë në garda, për në qemi të moshuar. Po jetë artistike, frekuentojt këtu nga ju, nga të rinjë? Nga ne jo, nga të rinjë, shumë pak. Kafu karalak, nuk ka lek. Po të desh në lokal të mirës, të desh me burën, me shoqërin të pish një kafe, po në haqë pension marim. Po përsa e përket jetës artistika? Jetë artistike kam baruar këtu, nja dyska e dhe si vjetë edhe nuk ka patur. Pa kilometra më largë, Korça e Bukur e Serenatave vijon të jetë një ndër qytetet ku ende ka jetë aktive kulturore, edhe pse më e vakët në periudhën e dimrit. Tani, them të drejtën e kemi hyrë në sinën e dimrit dhe sigurisht që aktivitetet janë më të kufizuara. Por kjo nuk na pengon as pak që ne të shpërfaqim talentin, pasionin, dëshirën, pse jo edhe punën tonë të detyrushme të çdo dite. Artistët në Korçë njerë janë të gjithë në këmbë. Nuk ka rëndësi nëse fundjava është e ftohtë, ashtu siç dhe na qelloi që Rad Bora e parë në Korçë, nuk ka rëndësi nëse funksionon apo nuk funksionon teatri. Ne jemi të gjithë me një dëshirë për të krijuar gjëra të bukura. Mendojmë dhe adoptojmë shfaqjet tona dhe idetë tona në ambiente alternative. Dhe pavarësisht mungesës së teatrit, ju e dini që në çdo fundjavë ne kemi pasur shfaqje teatri tek pazari i vjetër i qytetit, kemi pasur tek hani i Elbasanit, tek dyqani i Irakos, por kemi pasur edhe tek katedralja e qytetit edhe tek medreseja që ka një skenë shumë të mirë. Ne jemi tani në prag të 100 vjetorit të shpalljes krainës autonome të Korçës të mëvetësisë, vetëqeverisjes të Korçës. Gjithashtu ne na fillon në 3 vjetor dhe panajiri fundvitit. Pra detyrimisht dhe me shumë kënaqësi, të gjitha fundjavat janë me aktivitete. Teatri Aleksandër Mojsiu mbetet pika referuese e aktiviteteve kulturore artistike në qytetin e Durrësit. Shfaqjet dhe aktivitetet nuk kanë qenë të pakta, por vetëm teatri nuk mund të mbush të gjithë boshllëkun që krijon mungesa e kinemas apo shfaqjeve për fëmijë.
Qytetarët Dursak thonë se ndjekin me vëmendje dhe me interes të madh të gjitha shfaqjet dhe premierat e teatrit Aleksandër Mojsiu. Në fundjavë varet nga organizimi familjar, ka raste që dalim, shkojmë jashtë qytetit, ka raste që dalim në Durrës, shkojmë tek muzeu, kemi vajtur. Kur ka pasur ditë shtune e teatrin e kemi parë. Këtu te Pallati Kulturës mund të ketë shfaqje, po nuk janë shumë të shpeshta. Kurdo kur janë ju ndiqni? Po. Por fëmijët nuk kanë ku të argëtohen. Për ta, nuk ka asnjë aktivitet kulturor, e kjo përgjumje zgjat muajt të tërë. E vetmja mënyrë për t'i argëtuar ata është vizita në ndonjë qendër tregtare ku ka kënde lojrash për fëmijë. Ku i argëtoni fëmijët? Tu, ke kjo të në dalit që kam bo këto dhe më dhe në dashkis. I dirim nga deti. Një kinema, një teatr kukullash për fëmi. Fazë, bëhet lave, më thullodhë. Ka... Që të zakonisht? Televizorin. Në munges të një kinemaje, Rinia Dursake i drejtohet krye qytetit ose gjen zgjidhje te filmat e siguruar për mes internetit. Dalim me shoqërinë, ja, para dite, pastaj mës dite realizojmë duke parë e kryem një kinema në shpi. Kur mblidhem, kaq. Çfarë i mungon fundjavës Rinis Dursake? Kinemaja, për mendimin tim, është diçka që duhet bërë në Durrës. Kinemaja është një gjë që nuk do t'i mungojë qytetit, sepse është ka përbën atraksion edhe për ne dhe për, më thënë, për mosat ndryshme. Deti është një bekim i fundjavës për shqindra qytetar Dursak. Ku shkon tani? Tashi, degë Sfinksi poshtë. Te deti? Po, te deti. Edhe për ditë e bëj bile, se kam i mbes vogël e nxjerr për ditë brekut detit. Qytetar Dursak janë qytetar kulturor dhe din si menaxhojnë gjithë javën, menaxhojnë edhe fundjavën. Ne na ka dhurë Zoti brek detin. Shëtitje e të gjata në brek det së bashku me të afërmit dhe një drek me prodhime të freskëta deti në lokalet për gjatë vijës brekdetare është agenda një dite të fundjavës, por pohojnë se mundësit për një fundjavë aktive kulturore janë ende të pakta. Ndryshe është situata në Fier, qyteti që pavarësisht se është pak kilometër larg detit, nuk e sheh si mundësi fundjavën aty. Dikur i cilësuar si një vatër e rëndësishme kulturore për shkak të estradës profesioniste e shfaqjeve të shumta që ajo prodhonte, tashmë nga kjo traditë ka mbetur shumë pak. Fieri është kthyer në kantier ndërtimi. Dhe ndoshta kjo nuk është arsye kryesore që themi ne që pjesët e tjera të kulturës të mos funksionojnë. Shqy që ka një lulisht e fjeri, ku njerëzit ullën lexojnë në një gazet edhe në një tjetër, ndërsa pjesa tjetër, javën e ka, ja, muajnë e kaluar, për shembull, në Fier ka pas një aktivitet në teatr, edhe gje shumë e mirë. Unë them se të ngrihet ashtu si çka qenë më përpara, si teatri, po ashtu sidomos edhe futbolli që na mungon fare. Unë kam jetuar shumë kohë në Amerikë dhe në Shtetet Amerikanë, kam 2 vjet që kam marrë këtu, ndonë. Po shto thonë, është një jetë shumë në thonë. Ma te për qyteti ka nevoj për mosha thonë, për ambjente, kështu ambjente të gjerëbëruara, të aktivitete jashtë qytetit, me autobus, me... Edhe me i pakes vogël mund të bëjmë pensionistët, po ka rëndësi organizimi. Duhet investim në drejtim të kulturës, investohet pak. Ne kemi qëndën e Pojanit, kemi Byllisin, kemi që i tregojmë të tjerve kur të vinë Fierë. Qytetarët Firak shprehen se shfaqjet janë të pakta, ndërsa shpesh ato lëm për të dëshiruar në aspektin e cilësisë. S'ka fonde, nuk ka shërbime të dhura që i kërkohet popullatës. Dhe duhet përmirësuar këto shërbime që të jetë përfundjavë për arktimin e qytetarëve. Por ka edhe nga ata që nuk e din asë çfarë ndodh me jetën kulturore. Nuk kemi vënë mbas këtyre gjërave, sepse ndoshta është dikush që e frekuenton, kurse unë jam. Sa po përmend qytetet e UNESCO-s, Beratin dhe Gjirokastrën, mendon se jeta kulturore aty duhet jetë e larmishme, por nëse bën një vëzhgim të thjesht, e kupton se edhe aty ka për çfarë të ankohesh. Jeta është më e vakët dhe monotone në qytetin e 1:1 dritareve, ku fundjava karakterizohet nga dy aktivitete, kafe dhe xhiro në bulevard. Dal xhiro me çunat duke shkuar në palestër dhe gjëra të tilla. Çfarë ore futeni në shtëpi gjatë fundjavës, mbasi keni bërë dhe palestër? Diku nga ora 6. Çfarë do bëni? Pim kafe në shtëpi, në shtëpi atë kafja prap. S'ka punë. Çfarë do bësh? Argëtim s'ka. Çfarë mungon?
Çfarë mungon? Shumë gjëra mungojnë këtu. Çfarë është bërë qyteti këtu? Mister Bet. Çfarë bën? Ikim punë, punoj dhe fundjavë. Po. Po mbas diteve. Nein kafe vërdall edhe kaq. Çaj gocën te lodra. Po pse duhet iki unë në fundjavë, duhet të dal jashtë qytetit për shembull për të gjetur atë që quhet argëtim. Si duhet iki unë për të parë një teatr, qoftë edhe të thjesht? Në Tiranë. Po kemi mundësi të dalim pim kafe. Pastaj? Pastaj në shtëpi. Po mbas dite? Shtëpi. Qyteti Muzeu i Beratit prej vitesh pjesë e trashëgimisë UNESCO, nuk ofron asnjë lloj argëtimi për beratasit që i kalojnë ditët dhe fundjavat, duke ndjekur të gjithë së bashku një rutinë të mërzitshme. Ky qytet nuk ka asnjë kinema. Godina prapa krave të mi është godina e ish kinemas të qytetit të Beratit. Kjo kinema ka funksionuar deri në vitin 97, pasi në këtë vit të mprapsht të trazirave, ajo u doq dhe u shkatrua. Që prej atij viti, kinemaja nuk funksionon më. E sikur të mos mjaftonte, në Berat mungojnë edhe aktivitete të tjera kulturore, si estrada, teatri kukullave për fëmijët e të tjerë. Fillimi i kësaj vere që shkoi kujtohet nga qytetarët si një periudhë art, ku për një javë rresht u organizuan aktivitete të shumta si panajire, ekspozita dhe koncerte me rastin e çeljes së sezonit turistik. Të rinjt janë ata që ndjejnë më shumë monotoninë e që ngecin në kurthin e një rrethi vicios të kafeneve, xhirove e në raste të ralla aktivitetet fizike në palestra. Në Berat nuk ka asnjë lokal nate. Të tëra lokalet mbyllen. Në çfarë ore mbyllen? Maksimumi rreth 11:00-12:00 mbyllen çdo gjë. Çdo gjë kam harruar. Këtu s'ka, ku të vesh? Të vesh Tiranë. Si mund të zhvillohet jeta e natës në një qytet kur në orën 17 mbasdite në qarkullim shikon vetëm meshkuj? Kjo është edhe mentaliteti. Shumë brava. Kjo është mentaliteti i familjarëve, vetëm djem. Vetëm djem shikojnë ai sport diçka të tillë, asgjë tjetër. Kur mbyllet jeta në qytet sipas teje? Tetë gjys maksimumi. Për meshkujt janë 9. Çfarë mund t'i ofrojmë ne turistit kur ne nuk i ofrojmë dot gjëve të son? Kalan mangalemin. Kjo është dhe fundjava që ofron qyteti i Muze i Beratit, qyteti prej vitesh në UNESCO edhe për turistët, vendas dhe të huaj, të cilët pas orës 22 nuk kanë ku të shkojnë më në qytet përveç se në lokalet ku jepet dhe transmetohet sport. Të kalosh një fundjavë në Gjirokastër nuk është diçka e thjeshtë. Gjirokastra është qyteti i kontrasteve të forta, të cilat i ndesh kudo në çdo skut dhe cep të saj. Qyteti i Gurt vizitohet nga mijëra turistë të ardhur nga i gjithë vendi apo jashtë kufive të tij, ndërsa gjirokastritët e kanë shuar kureshtjen për të fshetat dhe të shkuarën e qytetit të tyre. Vizitat në zonën muzeale janë më intensive, veçanërisht në fundjava, por pas kësaj shëtitjeje, dita duket se mbetet e zbrazët. Arte e kulturë dashës, gjirokastritët ndjejnë mungesën e një jete të pasur kulturore, por që në të vërtetë u serviret si dhurat speciale në raste festash. Përgjumja e një qyteti që dremit në ritmet e jetës së përditshme është e pranishme kudo, ndërsa her pas here tenton të përpëlitet mes shfaqjesh dhe aktivitetesh artistike që në të vërtetë është e vështirë se mund të zgjojnë ndjenjën e humbur kulturdashëse të gjirokastritëve të sotëm. Mungesa e jetës kulturore ndihet nga të rinjt, pjesa më e madhe të cilëve kohën e kalon në kafene apo në rastin më të mirë në palestra. Do dëshiroja që të kishte aktivitete si për shembull rihapja e kinemas, kur mund të shkoj me shoqjet të shikoj një film. Do doja që të kishte më shumë shfaqje teatrale dhe kur bëhen, sigurisht i bëhen, por janë të pakta, por edhe kur bëhen unë gjej kohën që të shkoj aty. Do doja të hapeshin sporte të ndryshme si basketbolli, volejbolli, futbolli, se pjesa dërmuese rinisri në lokale. Gjithashtu mund të pide një kafe me shoqet, nuk është se ka ndonjë aktivitet që unë të shkoj dhe me se të merrem. Pasi mbaroj këto aktivitete, vi në palestër ku mund të tonifikoj trupin tim. Pas shkollës zakonisht më shumë nxënësi frekuentojnë këto kafet. Nuk kam më shumë mundësi. Çfarë do doni ti të kishte? Teatr, kinema, po, shfaqje? Po, po patjetër. Kem, janë vendet, janë ambientet, por nuk është investohet shumë. As për teatr, as për kinema. Të pak në gjithë rinia duhet të aktivizohet me aktivitete sportive. Në unë mbaj mend që Gjirokastra ka qenë me shumë aktivitete sportive. Ka patur një poligon të qitjes, ka patur mundje, ka patur peshngritje, basketbol, futbol, dhe me rinia në të shtundet djelë, kalon dhe ditën që nga mëngjezi deri në darkë vonë në aktivitete sportive. Këto gjëra mungojnë në Gjirokastër. Dërsa për shumë të tjerë,
parku i Virojit mbetet alternativa e vetme brenda qytetit, naturisht kur moti është i mirë. Fundjavën ja dal me nipin. Po në teatr, kinema. Jo, migoce. Jo, jo. Ku? Ku i ke këto? Maksimumin do pushin gjiro në Teliqeni, në park, do ashtë një drek diku fshatrave rreth qytetit, edhe kur është kohë e mirë mund të bësh një gjiro në kala. E në munges të jetës kulturore, dali në pa veset. Bigjoz, bigjoz, kazino, kazino, rulet. Jeta e voglushve në fundjavë mbetet gjithashtu e zbrazët në Gjirokastër. Teatri dikurshëm i kukullave tashmë nuk ekziston. Të kishte më shumë gjira për të marrë fëmijët. Sepse nuk kanë shumë aktivitete për fëmijët e vegjël. Dikur Gjirokastra renditej në qytetet elitë të Shqipërisë. Emrat të njohur të skenës kanë dalë nga gjiri i këtij qyteti, kinemaja të cilit sot është vetëm një godinë jo funksionale për qëllimin e vet fillestar. Qyteti i bregdetar i Sarandës, i cilësuar shpesh si perlë turistike, ofron dy pamje të ndryshme brenda një viti. Rrugët gëlojnë nga turma njerëzish në sezonin e verës. Dërsa në dimër, dihen vetëm zbrastie monotoni, ku i vetmi që qëndron aty në çdo stin është deti, tashmë edhe ai i heshtur dhe gri. Në rrugë sheh më së shumti të moshuar, lokalet e qytetit të cilët në verë qëndrojnë të hapura thuese 24 orë, tashmë ose janë të mbyllura, ose frekuentohen nga shumë pak njerëz. Ashtu si në qytete të tjera, edhe këtu mungon jeta artistike e kulturore. Prej shumë vitesh, edhe këtu mungon kinemaja, e kështu jeta e banorve është tepër monotone. Jo, s'kemi aktivitete teatre, vetëm shëtitore, në një kafe. Në verë është më aktive, ka më shumë njerëz. Ndihemi pak i vështirë, siç e shikoni edhe vetë. Një shëtitje me familjen. S'ka njerëz. Verë ka lëviz. Kishëm organizim më mirë. Nuk kemi. Ne dalim për qef shëtitje. Në qendër të qytetit ndodhet edhe kinoteatri Butrinti me një jetë mbi 40 vjeçare, i amortizuar, e që përdoret më së shumti për aktivitete partiake, ndërsa ato artistike janë gjithmonë e motorralla. Saranda ka një qendër kulturore me një bërthamë të moderuar aktorësh. Aty, si rallëherë, po punohet për një aktivitet për festat e nëntorit, ndërsa aktivitetet e fundjavës mungojnë, kjo për shkak të mungesës së fondeve. Kjo do të ishte mirë, por mundësit tona si strukturë, mundësit tona qoftë dhe financiare nuk janë të tilla që ne të përgatisim çdo fundjavë të kemi aktivitet. Aq më tepër që përgatitja e një aktiviteti ka dhe një kohë zgjati. Konkretisht ju po shikoni, ne jemi duke punuar për një aktivitet që është në festat e nëntorit. Një aktivitet që ka brenda material letrar, poezi, prozë, por edhe këngë, edhe valle, edhe pjesëmarrës është edhe grupi polifonik. Në këtë muaj ne kemi edhe një aktivitet tjetër që po e përgatisim dhe që do të jetë në ditët e para të muajit dhjetor, një aktivitet për dhunën në familje dhe kryesisht dhunën ndaj gruas. Dikur kemi qenë qendër kulturore, ka pas edhe një bërtham të estradës profesioniste. Sot nuk ekziston kjo, strukturat janë të tilla që ne jemi thjesht qendër kulturore dhe aktivitetet që ne prodhojmë janë aktivitete që bashkia kërkon dhe ne i servirim në kohën e durë. Për të bërë një shfaqje estrade nuk mjaftojnë vetëm aktorët, janë dhe komponente të tjerë. Duhet të kesh dhe një orkestër. Flasim gjithmonë për një orkestër që kënga ose pjesa instrumentale të jetë live, mos jetë incizuar. Po kështu edhe këngëtar. Ne zakonisht me këngëtarët kemi operuar, por janë këngëtarët janë amatorë, gjithmonë kanë qenë amatorë. Por muzikantët dhe aktorët duhet të jenë profesionistë. Ne struktura e qendrës kulturore nuk e përmban më këtë gjë, kështu që vështirësohet. Është arsye financiare që ne nuk prodhojmë një shfaqje të mirëfillt estrade ose dhe teatrale. Sa kaq, aktivitetet e verës në Sarandë janë ato që do të mbeten gjatë në memorien e banorëve të këtushëm, të paktën deri në sezonin tjetër turistik. Ndërsa flitet për strategji në zhvillimin e sektorit të kulturës, në një prekje të lehtë në vetëm disa prej qyteteve,
kuptohet se ajo që është bërë është shumë pak. Kjo mangësi ndikon drejt për drejt në jetesën e qytetarëve, të cilët mes një jete pasive dhe monotone nuk kanë se si të mendojnë pozitivisht për qytetin e tyre.